Ish kryeministri i Norvegjisë Jens Stoltenberg ka udhëhequr NATO-n për 9 vjet. Mandati i tij tashmë është zgjatur 2 herë, së fundmi në vitin 2022 pas fillimit të agresionit rus në Ukrainë. Gjatë një takimi me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s në Washington muajin e kaluar, presidenti amerikan Joe Biden përshëndeti udhëheqin e tij. Fal kontributit tuaj jo të vogël dhe udhëheqjes suaj, madje për te NATO-s, ne siguruan për kushtimin e 40 vendeve për të mbështetur pavarësinë e Ukrainës, tha presidenti Biden. Mandati i zotit Stoltenberg do të përfundojë në shtator. Tradicionalisht sekretari përgjithshëm i NATO-s është evropian. Por aleatët e NATO-s duken të pavendosur mbi kandidatin që do të pasoj udhëheqësin aktual, 64 vjeçarin Jens Stoltenberg. Ata do të duhet të jenë në gjendje të respektojnë shumë interesa të ndryshme kombëtare konkurruese të mbi 30 vendeve anëtare të NATO-s. Kandidatët gjithashtu do të duhet të jenë në gjendje të sigurojnë mbështetjen nga popujt e vendeve aleate, veçanërisht ato të anëtarëve të rinj. Thot Joel Hickman nga qendra për analizimin e politikave evropiane. Kryeministja daneze Mette Frederiksen shihet si një kandidate favorite për postin. Gjatë një vizite të fundit në Washington, ajo theksoi mbështetjen e vendit të saj për Kievin. We will of course continue. Ne sigurisht do të vazhdojmë nga këndvështrimi danez mbështetjen tonë shumë të fortë për Ukrainën, tha ajo. Kryeministri spanjoll Pedro Sanchez dhe sekretari britanik i mbrojtjes Ben Wallace shihen gjithashtu si pretendent serioz, megjithëse zoti Wallace ka thënë se nuk beson se është në gar për këtë post. It's important that the NATO Secretary General është e rëndësishme që sekretari përgjithshëm i NATO-s të jetë një zë i vendosur dhe i qartë në mbështetjen e Ukrainës dhe mund të vazhdojë të ruajë solidaritetin e aleancës për Ukrainën. Por kandidatët duhet gjithashtu të kenë besueshmëri kur bëhet fjalë për objektivin e shpenzimeve prej 2% të prodhimit të brendshëm bruto të vendeve anëtare të NATO-s në fushën e mbrojtjes, thot Joel Hickman nga qendra për analizimin e politikave evropiane. NATO do të mbajë takimin e saj vjetor më 11 korrik. Disa aleatë duan që zoti Stoltenberg të vazhdojë punën edhe për një mandat tjetër, megjithëse ai nuk ka dhënë shenja se është i gatshëm ta bëjë këtë. Right now I think there's a lot of uncertainty in Ukraine. Për momentin mendoj se ka shumë pasiguri në Ukrainë. Ka gjithashtu shumë pasiguri për sa i përket politikës së Shteteve të Bashkuara dhe se kë mund të kemi president vitin e ardhshëm. Padyshim, kemi dëgjuar qëndrime të ndryshme nga disa prej kandidatëve republikan. Duke patur parasysh gjithë këtë pasiguri, një numër i madh aleatë po kërkojnë një vazhdimësi të stabilitetit, thot analisti Joel Hickman. Analistët thonë se udhëheqësi i ardhshëm i NATO-s, pavarësisht se kush do të jetë, do të përballet me sfida të shumta, përfshirë kërcënimin e një lufte toksore në shkallë të gjerë në Evropë, rreziqet e përhapjes së armëve bërthamore, një kinë gjithnjë e më këmbgulëse dhe fusha të reja të konkurrencës në teknologjinë kibernetike dhe hapësinore.